Policia e kryeqytetit ka identifikuar pronaren e vërtet të mjetit I cili është përtheu mbrëmjen e të hënës në zonën e liçenit artificial. Sipas policisë së Tiranës, mjeti përket shtetasës 30 vjeçare Mercedes Jazenji, përgjegjëse në një kompani private. Mësohet se 30 vjeçaria është marrë në pyetje nga policia në lidhje me konfliktet që mund të ketë pasur, gjë që do të ndihmojë më pas në zbardhjen e plotë të ngjarjes. Bëhet me dije se pozicioni dhe marrëdhëniet e punës së 31 vjeçares do të jenë një pjesë e hetimeve, por nga grupi hetimor sqarohet se nuk është përjashtuar asnjë pistë, duke qenë se jemi në fazën e hetimeve paraprake, ndërsa janë sekuestruar edhe pamjet filmike të objekteve që ndodhen afër vendit të shpërthimit. Fillimisht u tha se mjeti ishte në pronësi të një biznesmeni italian, por pas verifikimit të kryer nga policia rezultoi se mjeti tip Opel me targa italiane të paregjistruara I përkiste 31 vjeçares. Makina ishte parkuar pranë kopshtit zoologjik dhe mendohet se sasia për 100 gram e llojit C4 ishte vendosur në pjesën e parakolpit. Policia mendon se nisur nga sasia e pakët e lëndës eksplozive, ka qenë një atentat për të trembur personin dhe jo për ta eliminuar atë.